Të apasionuarit pas ngjitjeve në mal mund të shkojnë në Kukës. Mali i Gjallicës me një lartësi prej 2489 metrash është destinacioni i duhur. Ky sport nuk është vetëm për të rinjtë, por edhe për ata që e kanë sfiduar prej shumë vitesh Gjallicën e shumë malet të tjerë. 75 vjeçari Bislim Cena është një prej tyre. Ky që nga një mërkulli. Dikur me profesion mësues, a i tregon se në malin e Gjallicës është ngjitur që në moshën 9 vjeçare për të kulotur baktit. Ati janë një lloj bari që qingjat e preferin shumë, shterbat. Ndërsa Hasim Cengu, 71 vjeç, ngjitjen e malit të Gjallicës e bën 2 herë në vit me grupet e organizuara. Ai ndihet i fort fizikisht dhe nuk i ka problem 6 kilometra të rrugë malore. Duke u tregu unë pasionin dhe bukuritë e rralla që ka ky vend, shpreh dëshirën që të vinë ta vizitojnë këtë vend. Edhe pjesa e rrëmuës janë mbosha tyme. Si drejtues grupi, e një zonën me detaje, duke shpjeguar çdo shteg, gojdhën apo fakte historike, si që janë rënojat e një kishe shumë të lashtë në lartësinë e 2250 metrave në Gjallicë. Hala janë muret ekzistuese të kishës të asaj kohe, 500-600 vjeçare mund të jetë. Ato janë shehat e murit, hala ekzistojnë edhe sot e këtë ditë. Bjeshka e Gjallicës mbetet atraksioni turistik më i pëlqyer nga turistët dhe të apasionuarit e ngjitjes së lartësive në Kukës. Ky mjedis ofron pamje krejtësisht të virgjëra për eksploruesin. U bëhet thirrje e rinisë tonë që të vizitojnë këto bjeshkë mrekullueshme, të ndjen shijen e bjeshkëve. Gjatë sezonit, krahas bukurive lule shumë gjyrsheve, shtigjeve, lëndinave, pishave e lartësive, ofron edhe fruta të egra e bimjekësore. Për këto resurse, shpeshherë janë të pazbuluara apo të pa aksesueshme nga mungesa e guidave dhe infrastrukturës rrugore dhe akomoduese.